Tani yemin kohtu dibrit. Çay duhet jetë në shtëpi tona. Çaj gjelbër me qenqefil. Zvoglon rrezikun e kancerit. Zvoglon nivelin e kolesterolit në gjak dhe kështu minimizon rreziqet e sulmit në zemër. Ndihmon në humbjen e peshës. Vonon shenjat e plakjes së rrotave, freskon trupin dhe lëkurën. Përmban vitamin C. Nuk shakto paqëmësi si çaj zi. Burim i energjisë, ndihmon tretjen e ushqimit, redukton gazat dhe zbut sistemin nervor. Kush nga ju e pëlqeni këtë çaj? Ju lutem që t'i pëlqeni videot tona, të komentoni dhe të abononi kanalin tonë.